Si antar nderi i bordit të Universitetit Amerikan në Kosovë, qëftuar në për festa diplomimesh, <tëllar> por edhe për të mbajtu legjerata. E një një të me 2011 një me prejardhje shqiptare që fitoj qmimi Nobel me 1998 për fiziologi, e i cilif dhe martën e 4 shtatorit, të regon të se sinjërin nga shpiksit e viagres të mirat materiale nga kjo zbulim nuk i gzoj gogja vjetë. Viagrën e kemi zbuluar shumë kohë më parë, por të tjerët i morën parat. Unë nuk mora as një qindarkë nga kës bulim. Tek pas i kam shkuar në Stanford, e kuptova qka do të thotë pronsia intelektuale. Viagra realisht nuk ishte gjetja për të cilin 87-veqarit dhe dy shkencëtarët e tjerë Robert Furchgott dhe Louis Ignaro morën qmimin më të lartë në shkencë. Muradi pa të zbëluar se oksidin nitrik është molekull sinjalizuese në sistemin kardiovaskular, funksionin e të cilës e shpjegon dhe para studentëve atë botë. Këtu mjeku tani indirë përshkruante dhe të, të parte Alfred Nobelit që si që vlerësante, ingjante me shqiptarët. A, a i kishte shumë para dhe ishte njëri vetëm pa fëmi, por kishte disa të dashura. Një shqiptar tipik besoj. Pak ditë para kësa një gjarje, murat që shpalur dhe qytetar nderi i Kosovës nga presidentjat herqme Adifete Jahjaga me motivin për kontributin e ti fundamental në fushën e miksis dhe për nderin që i bënde vepra e ti popullet e Kosovës.